Ullet numri I rasteve të reja, vetëm 8 persona rezultojnë pozitiv me Covid-19. Harta e qyteteve të prekura zgjerohet me kuksin. 40.000 lekët që do jepen me paketën e dytë ekonomike do të kalojnë në llogari nga data 20 prill, aplikacion për shmangjen e vonesave. Policia ndëshkon 719 qytetarë që zbulohen nga dronët në shkelje të rregullave, ndërkohë në banka dhe në zyrat postare vijojnë radhët e gjata. Komisioni I Ligjeve miraton ndryshimet në kodin penal, kush thyen izolimin dhe shkakton vdekjen e një qytetari dënohet deri në 15 vite burg. Mirë dita, do jemi së bashku me lajmet e drekës këtu në televizionin kombëtar Vizion Plus. Krahasuar me një ditë më parë, numri I rasteve të reja me koronavirus ka pësuar ulje. Vetëm 8 persona kanë rezultuar pozitiv mes 236 të testuarve. Por harta e qyteteve të prekura është zgjeruar me kuksin ku është infektuar edhe një infermier. Pas javësh identifikim të infektuarve në të njëjtat qytete, harta e përhapjes së infeksionit zgjerohet me kuksin. Autoritetet shëndetësore raportojnë se nga 236 testimet e kryera, 2 prej tyre të rezultuar pozitiv janë personel shëndetësor. Dje janë testuar 236 persona të dyshuar, nga cilët 45 personel shëndetësor, kryesisht në spitalin e Shkodrës. Nga rezultatet e testimeve janë konfirmuar 8 raste pozitive me Covid, 6 në qytetin e Tiranës, 1 rast personel shëndetësor në Shkodër dhe 1 rast personel shëndetësor në Kukës. Të dhënat tregojnë për një qëndrueshmëri të personave të prekur nga virusi në 14 ditët e fundit. Në spitalet Covid, nga 46 pacientët në kujdesin e mjekëve në terapi intensive janë 12. Në shërbimin e sëmundjeve infektive, aktualisht janë 37 të hospitalizuar. 5 pacientë janë në terapi intensive dhe 1 rast është intubuar. Në spitalin Covid-2, spitalin Shefqet Ndroqi, janë 9 pacientë të shtruar, 7 pacientë janë në terapi intensive, 4 prej të cilëve janë të intubuar. Pacientët e radhës që kanë fituar betejën me virusin janë 16. Lista në total ka shkuar me 248. Nga qytetarët kërkohet përgjegjësinë në ruajtjen e higjienës personale dhe veçanërisht të mbajtjes së distancës gjatë aktiviteteve të ditës. Pas identifikimit të një prej bluzave të bardha në Kukës të identifikuar me Covid-19, e gjithë stafi mjekësor I këtij spitali do t'i nënshtrohet testimit. Infermieru infektua pasi kishte patur kontakt me 90 vjeçaren gruan nga Hasi, e cila fatmirësisht arriti që ta mposhtë sëmundjen. Ndërkohë, të gjithë anëtarët e familjes së infermierit janë karantinuar në banesën e tyre dhe janë në pritje të analizave. Po ashtu gjatë mëngjesit të sotëm, autoritetet kanë dezinfektuar pallatin ku banon ky infermier, ndërkohë që ka nisur edhe një hetim epidemiologjik për kontaktet që ai ka patur gjatë këtyre ditëve. Këtë të martë janë shëruar plotësisht 4 mjek dhe infermier, ndërkohë mes të cilëve edhe shefi I urgjencës Skënder Brataj, si dhe doktori Andi Koraqi. Numri I pacientëve të shtruar në të dyja spitalet Covid këtu në Tiranë është ulur fatmirësisht dhe kjo ka lehtësuar dhe punën e stafeve mjekësore që janë në vijen e parë atje. Ne do lidhemi tani me gazetaren tonë Alba Xhani në spitalin infektiv për të marrë më shumë të dhëna rreth situatës. Alba, përshëndetje. Përshëndetje. Duke patur parasysh që harta është zgjeruar me kuksin ku është prekur edhe një infermier, a janë bërë të ditura rrethana se si ai e ka marrë virusin? Në 24 orët e fundit nga analizat e kryera në laboratorin e virologjisë pranë Institutit të Shëndetit Publik u konfirmuan 8 raste të reja si të prekur me virusin e ri. 6 raste janë në Tiranë, një është në Shkodër, një bluzë e bardhë, gjithashtu edhe një bluzë e bardhë tjetër është në qytetin e Kukësit. Në këtë mënyrë duke zgjeruar hartën e të prekurve me virus. Në qytetin e Kukësit kjo bluzë e bardhë është një infermier në spitalin rajonal të Kukësit, I cili dyshohet se është infektuar nga 90 vjeçaria nga Hasi, e cila ishte e prekur me virusin e ri Covid-19. Ajo pas trajtimit këtu në spitalin infektiv para 2 ditësh ka lënë spitalin si e shëruar, ndërkohë që mësohet se edhe mjekët dhe bluzat e bardha në spitalin rajonal, kolegët si dhe familjarët e këtij infermieri që është I prekur nga virusi I ri Covid-19 do
të analizohen nga laboratori virologjisë për të parë nëse ka të tjerë të prekur dhe ky person është një vatër e re. Pra është e qartë që infektimi i infermierit ka ardhur nga gruaja 90 vjeçare, duke përjashtuar të gjitha mundësitë e tjera. Ndoshta kjo është dhe më e lehtë për mjekët sepse mund ta identifikojnë më saktë këtë vatër. Ndërkohë në spital aty ku ndodhet është si është gjendja e pacientëve, sidomos atyre që janë në terapi intensive. Këtu në spitalin infektiv, në qendrën spitalore universitare Nën Tereza, ku ndodhen 37 pacientë të prekur me virusin e ri COVID-19, 5 prej të cilëve janë në terapi intensive dhe një tjetër është intubuar në gjendje kritike për jetën. Ndërsa 5 të tjerë që janë në terapi intensive janë në faza të ndryshme, nga shkalla më e lehtë deri në shkallën më të rëndë. Sa i përket spitalit COVID-2 apo sanatoriumit, janë të hospitalizuar 9 pacientë të prekur me virusin e ri. 7 janë në terapi intensive, ndërsa 4 të tjerë janë në intubim në gjendje kritike për jetën. Dhe një pyetje e fundit, si po e përballojnë mjekët këtë situatë të re, pra këtë lëvizje të kurbës të infektuarve që ka shënuar ulje të ndjeshme ditën e sotme? Për fat të mirë, në 24 orë të fundit kemi 16 të shëruar, duke çuar bilancin e 248. Mes tyre të shëruarve në 24 orë të fundit kemi 4 bluza të bardha, ku mund të veçojmë drejtorin e urgjencës kombëtare Skënder Bratajn, si dhe mjekun Andi Koraqi, dhe ky është një lajm i mirë për bluzat e bardha. Ndërkohë këtu në spitalin infektiv, duke qenë se të shëruarit lën ambientet e spitalit duke u drejtuar në shtëpitë e tyre dhe më pas në izolim, mjekët dhe bluzat e bardha e kanë më të lehtë që të kujdesen për pacientët e tjerë të prekur me virusin e ri COVID-19. Pra ne kemi patur raste që kemi raportuar se në spitalin infektiv ndodhen më shumë se 70 e ca persona të prekur me virusin e ri, ndërsa tani kemi 37. Ky është një lajm i mirë dhe të shpresojmë që në ditët në vijim do të ulet numri të prekurve me virusin e ri COVID-19. Faleminderit Alba për këto të dhëna që sollet drejt për drejtë nga spitali infektiv. Do të kalojmë tani tek një lajm tjetër që ka të bëjë me ekonominë. Një aplikacion i ri do të bëhet gati për të kaluar në një kohë shumë të shpejtë pagën e luftës për të gjithë ata që përfitojnë nga paketa e dytë ekonomike. Kryeministri Edi Rama foli edhe për lehtësimin e lëvizjes me makinat private sipas orareve të përcaktuara. Të gjithë punojësit e përfshirë në paketën e dytë ekonomike, pagën mujore prej 40.000 lekësh nga dita e pezullimit të punës deri në fund të majit do ta marrin direkt në llogarinë e tyre bankare. Kryeministri Edi Rama sqaroi se procedura e përfitimit do të jetë më e lehtë dhe pritet të bëhet publike brenda 24 orëve në faqen zyrtare të Drejtorisë së Përgjithshme të Tatimeve. Punojësit janë përzgjedhur bazuar në listë pagesat e paraqitura nga kompanitë deri në datën 10, që të gjithë ata të cilët figurojnë të larguar, të papaguar, javë pas jave, se nuk janë të gjithë që në fillim. Në këto lista janë të identifikuar dhe do duhet vetëm që në momentin që do të hapet faqja përkatëse në adresën online të Drejtorisë Përgjithshme të Tatimeve të Republikës së Shqipërisë, thjesht dhe vetëm një klik, një konfirmim që po jam unë dhe kaq. Në diskutim është edhe një paket financiare për punëtorët në të zezë, me kushin që ata të denoncojnë punëdhënësin që nuk i ka deklaruar. Ne po bëjmë gati edhe një shpërblim financiar për ata që do të thonë unë kam punuar në të zezë në filan kompani dhe sot nuk kam asnjë të ardhur, por jo se nuk kam punuar, por sepse nuk më ka regjistruar pronari. Brenda 24 orëve ne do të kemi edhe këtë ofertë të re për gjithë ata që janë në punë të zezë në një kompani dhe do marrim përsipër që ne ta ndjekim punën e tyre deri në fund në mënyrë që pronari të njohë të drejtën e tyre për të qenë të regjistruar. Dhe do të kërkojmë nga pronarët e kompanive që të jenë në mbështetje të kësaj nisme, përndryshe do duhet përballen me ligjin. Në pritje është vendimi për të lejuar përdorimin e makinave personale për të shkuar në punë apo për të bërë blerjet e ditës. Lejimi i tyre nuk do të kufizohet vetëm në orarin e mëngjesit dhe drekës, por edhe në darkë. Do të lejojmë nga njëra anë lëvizjen e automjeteve private për në punë, të gjithë ata që kanë një automjet privat dhe shkojnë në një punë që lejohet sot
të vazhdoj, do të mund shkojmë atë me në tyre, po brenda fashash orare. Dhe fashash orare për të shkuar në punë, do t'jenë 5 dhe 8 me automjet, dhe për të kthyer nga puna do t'jenë më pas 4 deri në 5:30 mbasdite. Në aplikimin do të ketë dhe një fash të veçantë për ata që kanë punën me turne. Për çdo ndryshim që do të ndërmerret, si në qarkullimin e mjeteve personale apo të orarit të leje daljes, kreu i qeverisë thekson se masa ndëshkimore do të jetë ekzemplare në rast të mosrespektimit. Restorantet dhe lokalet do të jenë bizneset e fundit që do të hapen, ndërsa për të tjerët pritshmëria është fillimi i majit, gjithnjë në varësi të përhapjes së virusit. Ndërkohë, zëvendës ministre e Financave sqaron për Vizion Plus kategoritë që do të përfitojnë nga paketa e dytë dhe ndikimin që pritet të japë ajo në sektor të veçantë si turizmi apo fasoneria. Qeveria publikoi paketën e dytë të ndihmës ndaj individëve dhe biznesit, paketë në të cilën 176.000 punësuar do të përfitojnë një bonus prej 40.000 lekë. Kjo shumë përfshin të punësuarit në biznesin e madh, por edhe atë të vogël dhe do të jetë e vlefshme për të 3 muajt e kufizimit të ekonomisë. Numri 2 Ministrisë së Financave, Dajna Sorensen, tregon kategorinë e përfituesve, ku përfshihen punonjës të fasonit, turizmit apo edhe prodhimit. Po flas për biznesin e madh që ka qenë i mbyllur pikërisht prej urdhrave të Ministrisë së Shëndetësisë. Për këtë biznes, dhe po bëjmë fjalë për rreth 1200 ndërmarrje, të cilat kanë në totalin e tyre rreth 20.000 punonjës aktiv, të cilët nuk janë në gjendje të punojnë, sikurse edhe 6.000 tjetër që janë punonjës të larguar gjatë kësaj periudhe. Të gjithë kësaj kategorie do t'i ofrohen 40.000 lekë të reja si një pagesë e vetme. Ky është grupi i parë. Grupi i dytë, shumë i rëndësishëm, janë të gjithë ato individ, të gjithë ata punonjës, të cilët gjatë kësaj periudhe janë larguar nga puna për një arsye ose tjetër, qoftë në biznes të madh, qoftë në biznes të vogël, po kuptohet përjashtuar këta që unë përmenda në masën e parë, janë rreth 40.000 të tillë. Kategoria e tretë shumë e rëndësishme janë sipërmarrjet e vogla, të cilat nuk janë të mbyllura me urdhër ministri, por që kanë pësuar një reduktim të ndjeshëm në aktivitetin e tyre, të cilat kanë të punësuar rreth 100.000 punonjës. Qeveria ka marrë për referencë listë pagesën e atyre që kanë dalë të papunë nga muaji mars deri në 10 prill, shifër e cila arrin në 40.000 qytetarë. Por të gjitha ato biznese që janë me urdhër të hapura për të vijuar aktivitetin, por që janë në vështirësi financiare, do të përfitojnë kredi, interesin e të cilës do ta paguajë qeveria. Në qoftë se flasim për biznese të mëdha, të cilat janë biznese me qarkullim ose me të ardhura mbi 14 milion lekë dhe të cilat nuk janë të mbyllura nga Ministria e Shëndetësisë, këto do të detyrohen që të shkojnë pranë bankave për të kërkuar kredi. Qeveria gjithashtu ka vendosur që të shtyjë tatimin mbi fitimin për të gjitha llojet e biznesit, por afatet do të jenë ndryshe për sektorët që janë më shumë të prekur nga pandemia. Të gjitha ato bizneset të cilat janë afektuar në mënyrë të drejtë për drejtë nga kriza aktuale do të përfitojnë nga shtyrja e tatim fitimit deri në 30 shtator të 2020-s. Përjashtim këtu kuptohet bëjnë institucionet financiare, bankat, gjithashtu industria e telekomunikacionit dhe të gjitha ato sektorë të cilët janë duke patur aktivitet në nivele normale, siç mund të jetë tregtia ushqimore e të tjerë. Ndërsa në një përjashtim bën në këtë rast turizmi, call centeret dhe fasonët. 719 qytetarë u gjobitën me nga 10.000 lekë secili për shkak se sipas policisë ata lëvizën pa patur ndonjë emergjencë. Njerëzit që nuk respektuan rregullat e karantinës u zbuluan përmes dronëve të policisë. 24 orët e fundit kanë shënuar një rekord sa i takon dëshkimeve të policisë ndaj qytetarëve që kanë thyer rregullat e vendosura nga qeveria për të mbrojtur nga Covid-19. Plot 719 persona janë gjobitur me nga 10.000 lekë secili për shkak se sipas policisë ata janë kapur duke lëvizur në këmbë apo me biçikletë pa ndonjë arsye ose emergjencë. Ndëshkimet ditën e fundit janë trefishuar si rezultati përdorimit të dronëve inteligjent. Përmes tyre po bëhet identifikimi i shkelësve dhe më pas vendosja e gjobave dhe ndëshkimeve të tjera. Sa i takon subjekteve private janë 19 lokale që janë gjobitur për shkak se nuk respektuan karantinimin.
Nga ana tjetër, qytetarët shprehen se janë të detyruar të dalin nga banesa pasi institucionet shtetërore dhe veçanërisht pushteti vendor i ka lënë në harres. Pensionistët janë të urdhëruar që të mos dalin nga banesa, por shumë prej tyre thonë se Bashkia e Tiranës i ka lënë në mëshirë të fatit. Bashkia nuk përgjigjet për pensionistët, do dalim me bleja me vetme. Mos me hangër, veç kur qelbim pallatin. Ne jemi 2 pensionistë në shtëpi, edhe unë dalë të marrë ilaçet e farmacia poshtë e vete në shtëpi, nuk kam leje. Njeri s'kemi, për ushkime aty të shtëpia, e kemi në pallat shqyqyr dhe i marrim atje. E di që nuk lejohet, po tani shqyqyr që unë jam mirë me shëndet dhe kam dalë. Keni marrë leje për dalje? Po, patjetër. Ju jeni në punë? Jo, kisha ca punë tjera, jo puna është mbyllur. Mjafton koha, po, mjafton. Ka edhe nga ata qytetarë që ironizojnë situatën dhe thyejnë rregullat. Qaflet e burë, bilet dalje, pasaport, librez ushtarake, të gjitha. Edhe pse orari i ri i shërbimeve në disa kategori është shtrirë deri në orën 17:30, ai nuk ka dhënë efektet e pritshme në reduktimin e radhëve të gjata. Këto pamje tregojnë se 10 njerëz zgjedhin kryesisht paraditen për të pritur në radhë për të marrë shërbimet e nevojshme. Policia e Lezhës ka gjobitur 10 njerëz që nuk ishin të pajisur me autorizimin për katës. Qytetarët janë ankuar për ndëshkime të padrejta pasi kanë qenë duke bler ushqime. Ndërkohë në disa qytete të tjera edhe këtë të martë nuk kanë munguar radhët. 10 qytetarë të Lezhës janë gjobitur nga uniformat blu pasi nuk kanë pasur autorizim për të lëvizur. Banorët e quajnë të pakuptim të ndëshkimin pasi janë ndaluar gjatë kohës që kanë qenë duke bërë blerje ushqimore pranë marketeve të lagjes dhe jo duke lëvizur në rrugë. Mund mos më duket e drejtë duke qenë se nga aty të nxërbisë policia për me marrë sa ushqime, me qur shtëpi, më shku në shtëpi, duke qenë se unë nuk dal fare, se nuk dal arsye që të mbroj familjen time, jo se a kupton? Qef, kemi të dalim, po është situata që të mos dalim. Edhe kjo është situata që më ka marrë për pagu gjobja, ku diun se çfarë do bëj këto. Uniformat blu nuk kanë kursyer as ata qytetarë që janë të detyruar të shkojnë në punë në këto ditë izolimi. Unë punoj te një firmë karbohidratash, kanë kapë në rrugë, ai pa vlefshëm thojt, duhet me marrë leje. Tu thanë me bën një ankimim me treguar syet, sepse ke dalë te në drejtori i policisë. Por ndërsa policia është treguar e ashpër, të shumt kanë qenë edhe qytetarët që janë grumbulluar sërish këtë të martë pranë filialeve të bankave dhe sporteleve të OSHE-s, duke mos respektuar distancën nga njëri tjetri. Radhë të gjata u regjistruan në Shkodër, Vlorë, Elbasan, Korçë, Fier dhe Berat, ndërsa shumë prej banorëve ishin të papajisur me maska dhe doreza, pavarësisht rrezikut të përhapjes së COVID-19. Kemi padur pra shumë dëshkime të qytetarëve orët e fundit edhe përmes zbulimit me dron që po bën policia. Ne do lidhemi tani me gazetarin tonë Sido Barkaj, i cili ka ndjekur këto aksione të fundit të policisë duke përdorur teknologjinë. Përshëndetje Sido. Landi, përshëndetje. Si po ecën, si po zhvillohen këto aksionet e fundit të policisë, si funksionon gjurmimi një qytetari me dron dhe si bëhet më pas kontakti i tij dhe ndëshkimi me gjop ose me tërheqjen e kartës të identitetit apo diçka tjetër? Në fakt edhe një ditë më parë vetë ministri Leshaj paralajmëroi se policia do të rrisë të gjitha inspektimet e tyre në terren për të vendituar të gjithë qytetarët cilët thyen rregullin e vet izolimit pra të vet karantinimit. Që ditës së djeshme janë vendosur në dispozicion dhe dronet inteligjencë të cilat do të identifikojnë të gjithë ata qytetarët të cilat thyen këto rregulla. Theksojmë se gjatë 24 orëve të fundit është rreshfishuar numri të gjithë atyre të cilët kanë shkelur këto rregulla, ku ka arritur në numrin 719 qytetarë të cilët janë gjobitur nga ana e policisë për shkak se kanë dalë jashtë orarëve dhe pa ndonjë arsye emergjente, arsye madhore nga ana e tyre. Do të thënë janë njerëz të cilët identifikohen nga droni dhe më pas shkon policia e cila i pyet qytetarët për arsyet pse kanë dalë dhe verifikon motivet e le të themi shkeljes së rregullit. Në fakt këto qytetarë nuk janë identifikuar vetëm nga dronit inteligjent, por edhe nga patrullat e policisë në çdo lagje të Tiranës dhe jo vetëm në të gjithë Shqipërinë. Sa i takon gjobave, të gjithë qytetarët e cilët gjobiten nga ana e policisë së shtetit kanë gjobën e tyre në komisariatet përkatëse, por edhe kanë të drejtën e ankimimit të kësaj gjobe pranë drejtorive të policisë, pranë drejtorive vendore pra.
E si do dhe një gjë tjetër, dje në darge pati një rregull të ri cili lejonte qytetarët të lëvizin vetëm 500 metra larg shtëpive të tyre dhe më pas kjo është shfuqizuar. Si funksionon tani? Sot, si funksionon? Në fakt nga ana policisë së shtetit nuk kemi ende një njoftim sa i takon 500 metrëshit nga banesa e qytetarëve. Ne jemi lidhur me policinë e shtetit, të cilët e kanë mohuar këtë gjë dhe kanë thënë që ky urdhër nuk është në zbatim ende. Si duket është një skenar ku policia duke parë mosnënxirësimin e qytetarëve mund të vendoset në zbatim në ditët e vijim, por deri në këto momente nuk është dhënë akoma ky urdhër. Sa i takon gjobave Landi, dua të shtoj që Sot në fakt është mbledhur dhe komisioni pranë drejtorisë policisë në Tiranë, ku shqyrtojnë të gjitha ankesat e qytetarëve, të cilat ata nuk bien dakord me gjobën e vendosur nga ana e policisë së shtetit. Mirë, si do faleminderit, do të kemi pyetje të tjera për të kuptuar se si funksionon ndëshkimi dhe sqarimi i qytetarëve në rastet kur ata nuk janë dakord me ndëshkimet e policisë. Ne do të kalojmë tek një tjetër lajm, është Komisioni i Ligjeve, i cili ka miratuar ndryshimet në kodin penal, sipas të cilave kush thyen izolimin dhe shkakton vdekjen e një qytetari dënohet deri në 15 vite burg. Socialistët kanë vendosur masa të ashpra ndëshkimore për të gjithë ata që shkelin karantinën apo thyen rregullat e vendosura gjatë gjendjes së fatkeqësisë natyrore. Pavarësisht reagimeve të shoqërisë civile apo opozitës parlamentare, Komisioni i Ligjeve ka miratuar ndryshimet në kodin penal që parashikojnë deri në 15 vite burg për ata që thyen karantinën duke shkaktuar vdekjen e një qytetari. Edhe pse dënimi maksimal është ruajtur, janë bërë disa saktësime e zbutje krahasuar me versionin fillestar të paraqitur nga deputetja Boda. Së pari, nëse një qytetar shkel urdhrat, fillimisht dënohet me masë administrative, vetëm nëse është përsëritës, rrezikon nga gjobë deri 1 vit burg. Së dyti, përgjysmohet masa e dënimit maksimal, nga 10 vite burg në 5 vite burg në rastet kur një person nuk zbaton urdhrat e si pasojë infekton qytetarë të tjerë. Këto ndryshime parashikojnë masa ndëshkimore për disa individ që duke thyer rregullat e karantinimit që tashmë janë vendosur nga organet kompetente, bëjnë shkak për dëmtimin e shëndetit, kërcënojnë jetën apo çojnë me deri në humbje të jetës të një apo disa personave të tjerë. Ndryshimet në kodin penal do të shqyrtohen në seancën e sejntes, se duhen 84 vota për t'i miratuar, një shumicë e cila nuk është problem për mazhorancën qeverisë. Por ashpërsimi i masave duhet marrë miratimin e presidentit Ilir Meta para se të hyjë në fuqi. E vetë kreu i shtetit nuk ka shprehur ende një qëndrim për to. Por sot ai ka shpërndarë në rrjetet sociale qëndrimin e Këshillit të Evropës për shmangjen sado që të jetë mundur të vendosjes së dënimeve të ashpra penale për mos zbatimin e masave kufizuese. Faturimi i energjisë elektrike për muajin mars do të jetë a forfe. Operatori i shpërndarjes njofton të gjithë se kjo bëhet për shkak se verifikimi i konsumit ka qenë i pamundur në kushtet e izolimit. Në kushtet kur muaji mars solli një bllokim thuajse total, operatori i shpërndarjes thotë se rreth 30% e energjisë elektrike nuk është matur. Për rreth 400.000 abonent, kompania do të marrë për bazë energjinë e konsumuar në mars të 2019-s. Rreth 400 konsumator janë subjekti i aplikimit vendimit të erës, numër 58, datë 26/3/2020, ku nga 400.000 konsumator, rreth 370.000 konsumator kanë qenë aplikuar vlera references vendësuese. Nuk është afrofe, është një vlerë e cila, sipas vendimit të erës, është e barabartë me marsin e 2019-s, dhe kjo vlerë në leximin dhe në faturimin e muajit prill 2020 do të bëhet balanca. Por nëse qytetarët do të kenë ankesa për mbifaturim, kompania siguron se në leximin e muajit pasardhës, pra në muajin prill, do të bëhen korrigjimet e nevojshme. Në prill, në muajin prill, ku është muaji për cilin neve po themi që do lexojnë që të gjithë dhe do aksesojnë gjithë konsumatorët, do bëhet balanca në sistem dhe në llogarinë e klientit, që do thotë, nëse një familjar në muajin mars 2020 është faturuar me 500 kW vlerë reference sipas vendimit të erës, por gjatë leximit të muajit prill, duke marrë konsumin e muajit prill dhe mars njëkohësisht do të jetë 600 kW, le të themi, fatura e radhës do të jetë 100 kW. Marsi i shënoi dhe një rritje të konsumit, kryesisht për abonentët familjar, ndërkohë ka ndodhur e kundërta me bizneset. Por nisur nga çmimi subvencionues që aplikohet në fatura për konsumatorët familjar, humbjet e kompanisë arrin në miliona euro. Konsumi i muajit mars ka pasur një rritje me 5%, por është shumë e rëndësishme që të kuptojmë, duke qenë se një pjesë e mirë e bizneseve kanë qenë të mbyllura. Gjithë ky konsum ka devijuar te segmenti familjar, duke qenë se
segmenti familjar ka një çmim të subvencionuar më të lirë se segmenti biznes, në llogarinë e OSHE-s, fitimi munguar llogaritet minimumi 2 milion euro. OSHE njoftoi ditë më parë se janë 150 milion dollar kamat vonesa që do t'u falen konsumatorëve debitor, me qëllim që ata të bëjnë marrëveshje me kompaninë. Koronavirusi vijon të marrë jetë në vendet e Ballkanit duke rënduar më tej bilancin e pandemisë, ndërkohë që në Kosovë, ku vendi debatoi edhe mbi një paketë tjetër ndihme për ekonominë, por ajo nuk gjeti mbështetjen e të gjithë deputetëve. Disa prej vendeve europiane kanë nisur tashmë hapjen e bizneseve për t'i dhënë frymarrje ekonomisë së goditur rënd nga kriza e virusit, por Organizata Botërore e Shëndetësisë e ka bërë të qartë se ato duhet të jenë kufizime të reduktuara. Dy zyrtarë të Kongresit dhe të Senatit Amerikan i bën thirrje presidentit Trump të ndryshojë qasjen me Prishtinën dhe Beogradin e të mos mbështesë Serbinë. Elliot Engel dhe Bob Menendez në një letër drejtuar sekretarit të shtetit Pompeo nënvizojnë se Kosova është një aleat besnik i Washingtonit. Këtu kemi përfunduar dhe me lajmet. Faleminderit dhe miru takofshëm.